qetë, rri qetë. Do të më pas shumë kujdes se edhe e derdh. Po ti ku ke mësuar mjelësh kështu? He më shpirti. He më shpirti. Shpejt, shpejt. Po këtë gjë paske bërë në Zvicër ti. Këtë gjë paske bërë në Zvicër ti. Nuk e mjel lopa zviceriane. He më shpirti. Në çdo fushë më qet bin kam. Jo, për këtë s'kam ça them, që ça po bën ti aty? Ekspert që nge, për mjelje. E, më jo, më jo. Ua. Ajde. Shë. No, mo gjest me pikatore ti. Pik, pik, pik. Nuk ka ja kap shumë, o burrë. Ja, pa që shto, ja, po se... Ti pja kap shumë, o burrë. Po, tani është të Kapja të duhet. tjerët, kapja, kapja. A dej sa të shprynë, a? Pishku. O, mura, do në fëzët, një një Që e tomë një që e flish të bro, e kena flish. Ua, bro, se kullohet të burri Po pra, Po, mirë e ki. tjerat mbrapa, tjerat mbrapa. A e kena haletet që kullohet? Po, Ku po? S'ka. të i gjejmë. Pash. Jo, mo, jo, është okej. Po ta mjelë qikon, apo do del- mjelë Ja, ja. Se do Ti na del në fus. pozicion. E shto e zëtë breqetin. Ti ja hek boglin.